në diel, pra në datën 23 prill, do të mbahen zgjedhjet në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës, por lista serbe do t'i bojkotoj këto zgjedhje. Pak para se të nisim këtë intervistë së bashku, kishim dhe një material ku Gabriel Escobar u ka bërë thirrje serbëve që të marrin pjesë në këto zgjedhje. Mendoni se kjo do të ketë një pasojë, pra fakti që serbët i bojkotojnë këto zgjedhje? Well, the first we need to notice that së pari duhet të vëmë në dukje se fatkeqësisht nuk ka demokraci në veri të Kosovës, sepse ka vetëm një grupim politik që është lista serbe, dhe nëse kjo listë dëshiron të bojkotojë zgjedhjet, duhet të kishte subjektet të tjera në veri të Kosovës që të merrnin pjesë. Pra, situata është monopoli një strukture politike të vetme dhe kjo është shumë e gabuar. E gjithë Kosova ka demokraci përveç veriut të saj ku ndodhen serbët. Kjo është e pabesueshme. Kur Gabriel Escobar tha se do të pranoj rezultatin e zgjedhjeve, pavarësisht pjesëmarrjes apo jo të listës serbe, mendoj se është diçka pozitive, sepse është një mesazh i qartë për të gjithë serbët e Kosovës, se duhet të jenë pjesë e institucioneve të Kosovës dhe duhet të jenë pjesë e zgjedhjeve. Askush nuk do të kujdeset për ta nëse ata nuk duan që askush të kujdeset. Dhe mendoj se do të ketë edhe pasoja. Pasoja që lista serbe nuk do të jetë pjesë e qeverisjes. E qeverisjes vendore. Mendoj se në thelb, kjo mund të ketë edhe një efekt pozitiv, pasi personalisht nuk kam parë asnjë të mirë nga lista serbe që kur është vendosur si grup politik në veri të Kosovës.